Sri Lanka ka marrë masa ekstreme pas sulmeve të përgjakshme që tronditën ditën vendin, ditën e Pashkës të dielën e kaluar, ku 250 persona humbën jetën dhe mbi 500 të tjerë mbetën të plagosur. Presidenti Maithripala Sirisena njoftoi se këtë të hënë hynë në fuqi masat e reja për ndalimin e të gjitha llojeve të mbulesave të fytyrës që mund të fshehin identitetin e njerëzve. Askush nuk duhet të mbuloj fytyrën e tij për ta bërë identifikimin e vështirë. Mbulimi i fytyrës do të ndalohet me ligj për të garantuar sigurinë kombëtare, thuhet në deklaratën për shtyp të shpërndar nga presidenca. Kufizimet e reja hynë në fuqi me anë të ligjit për emergjencat kombëtare dhe gratë muslimane nuk do të mund të dalin në publik me fytyrën e mbuluar. Vendimi i presidentit është përshëndetur nga klerikët musliman, të cilët i kanë bërthirje grave të shmangi mbulimin e fytyrës. Sri Lanka vazhdon të jetë në nivelin maksimal të gatishmërisë, pas sulmeve që shënjestruan 3 kisha dhe 4 hotele. Policia dhe forcat e ushtrisë vijojnë me kontrollin e rreptë të njerëzve në rrugë, në kisha dhe xhamit. Dy vëllezërit që dyshohet të jenë organizatorët e masakrës, si dhe babai i tyre, u ekzekutuan nga policia. Ata dyshohet se kishin lidhje me ISIS. Organizata terroriste njoftoi 2 ditë pas sulmit në Sri Lanka se ishin luftëtarët e saj të cilët kryen sulmet kamikaze të koordinuara.